se nuk kam më dyshime, Donald Trump po ecën me hapa të sigurt drejt këtij nëntori përballë Joe Biden si kandidati republikanëve në ato që shihet si përballja e dytë mes së dyve pas asaj që ndodhi në 2020-ën. Ata që Trump i shihte dikur si rival në këtë garë po dorëzohen njëri pas tjetrit. Nga 14 në total bashkë me Trump, po tashmë kanë mbetur vetëm 2. Ata që shiheshin si kërcënim edhe në shifra pasi ishin vota që mund të iknin ish presidentit, ishin ish krahu i djathtë i gjatë mandatit të parë Mike Pence. Kutëroq pas debatit të parë, kërcënimi më i madh ishte Xhevahir Qardaku, 38-vjeçari biznesmeni e politikani, që edhe pse u pa si kandidati potencial në garën e republikanëve pas fitës së parë, asaj të Iowa-s vendosi të tërhiqet. Edhe pse i vulosur pas primareve të Iowa-s rivali vetëm i Trump në pjesën tjetër të garës mes republikanëve, edhe Ron DeSantis e bëri zgjedhjen e tij. Trump Haley, të vetëm në garë tashmë, a do të jetë një garë e drejtë apo Trump nuk po lodhet fare në këtë pikë? E risjellim garën dhe sondazhet deri në këto momente me gazetarin e zhvillimeve ndërkombëtare Xhevahir Qardaku. Dhe Xhevahir, më lejo ta nis nga fillimi, nga 14 të tkurrur pak nga pak për të përfunduar tek vetëm 2. Si e morën nismën të gjithë këta kandidatë bëheshin pjesë e një gare kur rival përballë do të kishin Donald Trump? Përshëndetje, një pjesë e madhe e të gjithë kandidatëve zyrtarizuan futjen e tyre në gardë, duke marrë parasysh të gjitha problemet ligjore apo sfidat ligjore që haste Trumpi, duke menduar që do të bllokojë në një far pike dhe do ta kishte një shans real që të garonin brenda partisë republikane me figura të tjera, por duke parë që zoti Trump aktualisht është në garë, edhe duke parë sondazhet që i jepnin të një lloj favorizimi të paktën në garën për zyrtarizimin si kandidat i vetëm dhe zyrtar i republikanëve në presidencialet e nëntorit, bën që një pas një, edhe pas debateve të para të largoheshin vetvetiu, të tërhiqeshin edhe për mungesë fondeve, mbështetjeje, por gjithashtu edhe duke ditur që nuk ka një rrugë të qartë apo nuk do të arrijë një sukses, një garë tepër të vështirë, dhe aktualisht në garë janë zoti Trump dhe Nikki Haley, të dy bashkëpunëtorë shumë të afërt në kohën kur Nikki Haley ka qenë ambasadore e Shtetit Bashkuar të Amerikës në Kombet e Bashkuara, por tashmë duket sikur raporti mes tyre është prishur dhe është trazuar disi. Dakor, të mbetemi tek treshja e parë, edhe pse ishte ndërruar në gri tashmë Ron DeSantis. Çfarë ndodhi me Ron DeSantis? Nëse i kthehemi vetëm pak korve më parë, duke një treshe e konsoliduar me pozicione secili të qarta. Por Trump, DeSantis, Haley, në vend që të dorëzohet Haley, dorëzohet DeSantis. Çfarë ndodhi me të? Në fakt, Ron DeSantis ishte përballë një zgjedhje tepër të vështirë, pasi primaret në New Hampshire nuk e favorizonin, madje ishte në kuotën e 7% në sondazhe, një numër tepër i ulët që do ta godiste rënd rrugën e tij drejt primareve të tjera me radhë në Shtetet Bashkuara të Amerikës brenda Partisë Republikane, duke parë këtë situatë, edhe gjithashtu edhe sondazhet e tjera që nuk jepnin as pak një rrugë të qartë, siç e theksoi edhe ai në fjalimin e dorëzimit në këtë garë, vendosi që të tërhiqej, edhe duke i ofruar mbështetjen e qartë dhe të pakundështuesh me zotit Trump në këtë sfidë zgjedhore. Megjithatë, analistë të shumtë në Shtetet Bashkuara të Amerikës mendojnë se bëhet fjalë për një skenar të menduar më përpara mes zotit DeSantis dhe Trump, pasi edhe në fjalimin e përshëndetjes së kësaj tërheqje zotit Trump lat kuptohet që zotit DeSantis do jetë bashkëgaruesi i tij zyrtar në brenda Partisë Republikane. Dhe kemi diskutuar javën e shkuar nëse do të ishte një zgjedhje potenciale e Trumpit si zëvendës president apo jo, por kthehemi vetëm pak ditë më pas me grafikën e radhës për të parë se dukej sikur ishte pasuesi i Trump në këtë garë, edhe pse diferenca ishte e madhe me 30% votave, por përsëri përpara Nikki Haley ishte DeSantis. Patjetër, ka qenë rezultati për zgjedhjet primare paraprake brenda Partisë Republikane në shtetin e Iowa, ku Ron DeSantis në një përmbysje surprizë qarshi Nikki Haley arriti 21% të preferencave brenda Partisë Republikane, duke vulosur disi ashtu në atë mënyrë edhe vendin e dytë apo sfidanti kryesor i zotit Trump në këto primare brenda Republikanëve. Megjithatë, sondazhet u përmbysën nga zonja Haley bazë të disa intervistave dhe premtimeve që ka dhënë pas Iowa-s, duke u rënditur tepër mirë në primaret për shtetin e New Hampshire. E shohim te grafiku se ku janë tashmë Trump dhe Haley, vetëm me një sqarim që do bëjmë Xhevahir. 39% të Trumpit janë
para dorëheqjes së Desantis, sepse flasim për një sondazh të CNN për primaret e New Hampshire që do të mbahen të martën. Të martën. Bëhet fjalë përpara tërheqjes, këto shifra janë përpara tërheqjes së Ron DeSantis nga gara për zgjedhjet presidenciale brenda partisë kampit të Republikan, por këto shifra kanë ndryshuar tashmë me tërheqjen atje. Është një sondazh i ri i CNN që rëndit zotin Trump në kuotën e 50%. Se i shtohet edhe përqindja e DeSantis? Edhe përqindja e DeSantis, por edhe disa që ishin të pavendosur pasi DeSantis në këto primare në New Hampshire rënditoi vetëm në kuotën e 7% të preferencave. Dihet që zoti DeSantis nuk e ka kushtuar vëmendje asnjëherë New Hampshire si shtet dhe e kishte tepër të vështirë që të arrinte rezultat në atë. Do të thënë ka paraprirë edhe një zhgënjimi të tij personal duke mos marr pjesë fare, por edhe duke iu bashkuar zoti Trump. Si vendosin republikanët, Xhevahir dhe pasaj edhe qytetarët në New Hampshire, meqense kjo do të jetë betejë e radhës? Në fakt, ato kanë rreshtuar disa nga prioritetet e tyre kryesore që natyrisht, si në çdo shtet, ekonomia, pra parat janë të rëndësishme për atë popull dhe votues, dhe natyrisht që janë edhe premtimet e zotit Trump që do të kthej atë bumin ekonomik që ndodhi në Shtetet Bashkuara të Amerikës gjatë presidencës së tij dhe do të arrisë edhe më tej zhvillimin ekonomik duke sjell sërish në brenda territorit amerikan të gjitha kompanitë amerikane që kanë filialet e tyre jashtë vendit, por emigracioni gjithashtu është një ndër temat kryesore pasi Shtetet Bashkuara të Amerikës prej kohësh, prej vitesh po mundohen që të shtrëngojnë disi ato metodat dhe mënyrat e emigracionit, veçanërisht ato të paligjshme në kufirin jug gor me Meksikën, por luftat si në Ukrainë, por gjithashtu edhe ajo në lindjen e mesme kanë qenë disa që kanë shqetësuar jo pak votuesin republikan, por edhe në tërësi të Shtetet Bashkuara të Amerikës që kanë bërë që qasja e Trumpit të jetë pak sa më tërheqëse, pak në për votuesin republikan, e kemi parë edhe në sondazhet të ndryshme që shihet favorit, por edhe në tërësi kundër Biden, nëse do të vi puna që në nëntor të jenë përballë njëri tjetrit sërish, e favorizojnë në bazë të premtimeve dhe të gjithçka çfarë ka ofruar në paketën e tij për presidencë, por janë edhe një sfidë e madhe që janë betejat ligjore të Trump, që faktikisht janë si një pengesë e madhe pasi priten disa vendime që do të merren nga gjykata të ndryshme në shtete të ndryshme të Amerikës. Dakord, ndërkohë nga New Hampshire ku votohet më pas, ne kemi përmendur edhe javën e shkuar, votohet në të paktën janë 14 shtete kryesore pa shkuar tek korriku që pritet të jetë edhe afati përfundimtar. Dhe sfidat edhe këtu për Donald Trumpin nuk janë pak, apo jo, duke nisur nga New Hampshire nesër dhe në vijim. Faktikisht janë disa, për disa shtete, konkretisht do të votohet, ishte një shtet Iowa që e dha rezultatin dhe verdiktin e republikanve, është New Hampshire, dhe më pas do të kalohet me radhë në shtetet tjera, deri sa të arrijet tek super e marta që konsiderohet votimi për 14 shtete një herë azi që bëhet 2 muaj për para se të merret edhe vendimi final në Komitetin e Partisë Republikane, në atë konventën e Partisë Republikane, ku do të zyrtarizohet dhe kandidati i vetëm dhe zyrtar i Partisë Republikane për zgjedhjet presidenciale, por, si që theksuam, Trump ka disa sfida ligjore që përballet, deri në zyrtarizimin që mund ta pengojnë ligjërisht që të jetë një kandidat i denjë për zgjedhjet presidenciale në Shtetet Bashkuara që mbahen në nëntor. Aktualisht kemi një listë ku shtetet që janë me ngjyrë disi të theksuar, mund të themi, është të kuqe, që Trump skualifikohet. Pra janë dy në Colorado dhe Maine që mund të japin një verdikt pengues kandidimit zyrtar të zotit Trump. Ndërsa shtetet që janë me ngjyrën violet është ku Trump do të mbajë primaret, që janë përcaktuar edhe data, që do të lejohet, të cilat janë Arizona, Kaliforni, Michigan, Minnesota, New Hampshire, Oregon dhe Washington, ku Trump tashmë do të jetë në garë, do të jetë në fletën e votimit brenda Partisë Republikane. Dhe kemi edhe çështje në pritje që mund të përcaktojnë sërish fatin e zotit Trump nëse do të marrë pjesë në këto primare që janë Illinois dhe Massachusetts. Dakord, megjithatë ka edhe shtete të tjera të cilat ende nuk e kanë caktuar nëse do të bëjnë edhe ato ankesë referuar amendamentit të 14 kushtetutës për ta penguar apo jo Donald Trump që të jetë në fletën e votimit, kështu që
për kandidatin potencial të republikanëve. Pengesa do të jenë të shumta, por Trump e kemi parë shumë të qetë në këto ditë. Do të shohim edhe sa do të tregoj gara dhe primaret e New Hampshire për këtë rezultat dhe rrugtimin e tij. Faleminderit Xhevahir, ne do të ritakohemi përsëri edhe pas primareve të New Hampshire për të folur për garën atje.